Përshëndetje, filloj mësimin e qytetarisë për klasën e 8. Tema që do të trajtojmë sot është ndërvarësia me të tjerët. Fillimisht diskutojmë situatën. Të gjithë ishin të shqetësuar për ndeshjen që do të realizoj, sepse dy sulmuesit më të mirë, Andi dhe Edi, nuk flisnin pas një mosmarrveshjeje. Esteri mendonte se do ta humnin ndeshjen, për arsye se futbolli është një lojë e cila luhet në skuadër dhe nëse nuk ka bashkëpunim, loja do të ishte e humbur. Dhe pikërisht kështu filloi. Dy sulmuesit nuk po bashkëpunonin, por pas pak kohësh, në momentin që Andi ishte në një pozicion shumë të mirë për të shënuar, i erdhi një pasim i mirë nga Edi dhe kështu u realizua një gol i cili i lumturoi të gjithë. Çfarë mendoni ju për këtë situatë? A ju ka ndodhur ju situata të tilla? Si keni vepruar? Jam e bindur që të gjithë kanë vepruar në të njëjtën mënyrë. Të gjithë e kanë kuptuar rëndësinë e bashkëpunimit, mirë kuptimit në një ekip. Nëse në një ekip apo në një grup nuk ka bashkëpunim, nuk ka tolerancë, nuk ka mirë kuptim, atëherë është e pamundur të fitohet. Të gjithë duhet të jemi së bashku për të arritur fitoren. Ne të gjithë jetojmë në një shoqëri dhe kemi nevoja, dëshira të ndryshme, të cilat i plotësojmë duke bashkëvepruar brenda komunitetit, në familje, në shkollë apo në grupe të ndryshme shoqërore ku ne bëjmë pjesë. Arsyet që na shtyn të ndërveprojmë me të tjerët vijnë si rezultat i nevojës për siguri, për miqësi apo dhe për lidhje shoqërore. Por çfarë është ndërvarësia? Ndërvarësia është varësia e ndërsjellë që ekziston midis individëve, institucioneve, dukurive apo edhe shteteve. Lidhja me të tjerët normalisht që ndërtohet duke u bazuar në interesat dhe dëshirat e përbashkëta. Për shembull, nxënësit që kanë pasion pikturën, normalisht që do të jenë pjesë e një grupi pikture. Nxënësit e tjerë që kanë pasion basketbollin, do të jenë pjesë e një klubi sportiv basketbolli. Dhe gjatë qëndrimit në të njëjtin ambient për një kohë të përcaktuar, ata do të krijojnë dhe miqësi me njëri tjetrin. Por kur kemi marrëdhënie të qëndrueshme, që të kemi marrëdhënie të qëndrueshme me të tjerët dhe që të shmangim konfliktet, duhet të kemi parasysh disa arsye apo disa fakte. Për shembull, marrëdhënie të qëndrueshme kemi kur midis lidhjes me të tjerët ekziston ndershmëria, toleranca, mirë kuptimi, barazia dhe besimi që është shumë e rëndësishme. Për shembull, familja bazohet në dashurin, respektin dhe bashkëpunimin midis anëtarëve të saj, ndërsa shkolla varet shumë nga lidhja nxënës, prind, mësues edhe komunitet. Si ndikon zhvillimi i teknologjisë në lidhjen me të tjerët? Nëse kujtojmë mënyrën se si ne komunikonim para shumë vitesh, ishte me letra, dhe që një letër të shkonte nga një vend në një vend tjetër duhej një kohë e caktuar. Ndërsa sot, me zhvillimin e teknologjisë mund të themi që janë forcuar lidhjet që ne kemi me të tjerët. Si, ne mund të flasim dhe të komunikojmë me shokët, shoqet apo të afërmit tan jashtë vendit, njësoj si kur t'i kishim pranë, dhe kjo si rezultat i zhvillimit të teknologjisë apo rrjeteve sociale që ne kemi sot. Por duhet jemi të kujdesshëm. Përdorimi i shumë të televizionit, tabletave, telefonave dhe rrjeteve sociale kanë dhe anën e tyre negative. Prandaj duhet të përdorim me shumë kujdes dhe me një orar të përcaktuar. Por ndërvarësia nuk ekziston vetëm midis dukurive dhe individëve, por ndërvarësia ekziston edhe midis shteteve. Nëse ju kujtohet në vitet e kaluara, ne kemi folur për tregtin globale. Tregtia midis shteteve dhe shkëmbimi i mallrave midis shteteve realizohet për vetë faktin se asnjë shtet nuk mundet të plotësoj nevojat e qytetarëve të vet. Pra, edhe shtetet janë të ndërvarur nga njëri tjetri. Një shtet, sado i zhvilluar të jetë nga ana ekonomike, përsëri ka nevojë për bashkëpunimin dhe lidhjen që do të krijoj me një shtet tjetër i cili ka burimet natyrore të para, si për shembull gazi natyror, nafta apo burime të ndryshme minerare.
Pra mund të themi që zhvillimi I teknologjisë gjithashtu ka forcuar dhe ka ndikuar pozitivisht në lidhjen jo vetëm midis individëve, por edhe midis shteteve. Detyra e shtëpisë për sot, përshkruani një problem të cilin e keni zgjidhur me bashkëpunimin e familjes, shkollës apo të komunitetit. Ky ishte mësimi për sot. Faleminderit.